Dy muajt e parë të pranverës u shoqëruan me motë jo të përshtatshëm për buqësinë. Muaj mars e solli her pas herë rreshtje dobore, duke i lënë në vendin shirave gjatë muajit prill. Banorët e Luginës së Matit thonë se ky mot i paqëndrueshëm po jep efekt negativ në buqësi, përfshirë këtu edhe frutikulturën. Duke qenë se temperatura zbresin herëherë në zero, kjo bën që bimësia të mos zhvillohet e në frutikulturë të ketë dëme. Një tjetër problem në këtë periudhë sipas banorëve është edhe lagështia. Prezenca e shiut për një kohë të gjatë sjell pasoja në sektorin e buqësisë. Dhe ka një vit i mbrapsh, për nga lagështinë e tepërme, nga lagështinë e se jo shumë kohë e ka ndryshuar sistemi kohës, klimatik janë shumë, plenat janë hedhë për vënes, futa të perimet të s'bën arritë të kur, fushat të tokët janë përpara mbetur pa punuar akoma se nga lagështina e tepër, edhe prodhimet janë shumë mangëtesimet, shumë bujqësia, shumë e problematosimet, shumë nga koha, nga klima që ka qenë shumë si me vite shëra. Ata se janë punuar kanë me lululja nga koha e lagështinës, se sa kanë arritë me marr punë nga lagështina e tepër, si është bënë zona Luginës Matit, e kanë. Sinoptikanët parashikojnë që kjo situatë do të zgjasë të paktën për gjithë javën.